Drejtimi një kamioni zakonisht konsiderohet si një punë që e bëjnë burrat, për shkak të vështirësive që ka. Por, personazhi që un kam të ftuar sot në studio, me cilën do t'ju prezantoj, në fakt e ka thyer këtë lloj miti. Ai është 46 vjeç, sot e kam në studio, por prej kohësh është larguar nga Shqipëria, vendosur në Itali ku ka ndërtuar edhe jetën e saj, por detajet e tjera të mëtejshme kur referohemi kësaj zgjedhje që ka bërë për të punuar, do të kemi mundësi të diskutojmë edhe me të. Është Miranda Miranda Dervishi, mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes e dashur, mirë se gjeta. Kënaqësi që jemi së bashku edhe të falenderoj edhe për prezencën në studio. Kënaqësi edhe për mua. Sepse ti prej kohë është i larguar në fakt nga Shqipëria, po jo? Që në vitin 1995. Dhe ku je vendosur, në Itali? Në Itali u vendosa në provincën e Varezës, Tradate. Si e gjendur atje, fillimisht? Si? Si e gjendur? Ah, si jam gjendur? Jam gjendur, kur shkova për herë të parë, ishte shumë e bukur. Një vend ndryshe komplet nga Shqipëria. Një eksperiencë ose një surprizë shumë e madhe për mua, se isha 19 vjeç atyre. Edhe shumë e bukur. Po, në krah tjetër, pastaj kishe mall për familjen, kishe mall për vendin, kishe shumë nostalgji. Po, flasim pak edhe për këtë dëshirën tënde për që janë kamioniste, që sot e ke kthyer në një punë në fakt. Lindi në Shqipëri apo kur vajte në Itali? Jo, në Shqipëri, unë edhe kur isha vogël, babai kishte makina, kishte furgone të se ai punonte, bënte magazinier llogaritar, ka qenë arkitekt. Dhe kishte këto makinat e kryetarëve të zonës. Edhe i sillte në shtëpi. Që e vogël me motorra, me këto makinat, na i lente edhe ti... Ti përdornin, ti mësonim. Po, pastaj lindi në Itali, ideja, kjo, si thun, ideja. Dëshira për të angazhuar dhe për qenë kamionista. Dëshira e mjetëve të mdhaja, sepse erdi nga vëllezërit e mi. Nga vëllezërit e mi dhe nga babai. Tani, për ta kuptuar, jeni të gjithë kamionista në familje? Jemi të gjithë kamionista. Të gjithë kamionista. Vëllezërit kamionista, babai kamionist, nusët e vëllezërit kamioniste, motra kamioniste, burri motrës kamioniste, dhe dy fëmijët e mi kamionist. E ke trashëguar edhe ti tek fëmijët? E morën vetë, unë i dhash guzhinën, ato e morën e zgjodhën vetë, sepse ishin rritur afër vëllezërit, i rritshin, i mashin gjithmonë në kamion, edhe unë kur punoja me autobus në Milano, atje në Vareze, Milano, në atë zonë Lombardi, vinin gjithmonë me autobus, kur shkosha për gjita, për, si thunë, për ekskursione në Shqipë. Për ekskursione, pa. Për ekskursione dhe me turizm. E i merë një gjithmonë me vetë, i herë njonin, herë tjetërin. Edhe i kishte një gjak, unë i qova për të bonin guzhinën, ose një shkollë tjetër, që atyre t'i pëlqente, po u rritën pas ta e vendosën vetë. Morën patente të erdhen të punon me mu. Kujtojmë pak momentet e tua të para, si kamioniste. Sa e vështirë ka qënë, qëfar thoni njerëzit, ku qikonin, se besoj edhe në Italinë, nuk ndodhë shpesh që vajzat apo gratë të bëhen kamioniste. Po, vështirësia ka qenë për shembull, edhe është, për atë që fillon nga fillimi edhe është, ku do që të shkosh, jo vetëm në Itali, po edhe këtu, ose ku do, edhe në Amerikë, vështirësia është për çdo lloj njeriu, edhe për femrën dhe për mashkullin. Por, vështirësia që kisha unë, më falë, nuk e ndjova aq shumë, sepse unë kur fillova, në fillim të boja kamioniste nga 2004 deri në 2006, kisha dhe vëllezrit në krah. Edhe ish burrin tim. Ato me mësonin ose më drejtonin për çdo gjë. Kur kisha nevojë vështirësi për çdo gjë, ato ishin gati ti të si thon, të ndihmonin ato për çdo gjë, se unë nuk prekja asnjë gjë. E pastaj në 2006, kur fillova vetëm me autobus, aty e kam pas vështirësinë më të madhe, shumë të madhe, për një vit kam vujt shumë. Pse, çfarë ndodhte? Sepse unë, si thonë, pak mentaliteti, ishta me zburrave, kisha 20 kolegë vetëm burras, kishte asnjë. Asnjë tjetër vajzë? Asnjë femër. Si thonë, më shumë ishta dhe shqiptare. Po, çfarë të thonin, për shumë? Po, nuk jam merë të mendja, po shumë, nuk jam merë të mendja që unë mund të arrija, për shemëll, të qoja dhe autobuzin me 100 vende, me dykate. Pastaj, kur e pana të zotësin, mas pak mujësh, e kalova, e superova ato, më ngrejten shumë në, si thunë, me nivelin e punës, më ngrejti shumë padroni, ishë padroni punës. Për 10 vite me resht, unë kam bo si përgjese. Ke qënë përgjese atyre? Ati grupi.
Okej, kjo që është lajmë i mirë, përveç se kamionista parë shqiptare të pak të në që dim deri në këto momente, ke qënë edhe në krye të grupit. Të autobuzit, po. Ate kam punu edhe ma shumë, kurse nga viti 2016, deri tashi, te familja, jam këthe të familja në Pisa, me fëmit, edhe kam fillova me vlajnë, se vlajnë e vogël kam, edhe fillova me kamion, pastaj mas pak kosh që e mori dhe djali patentët, hymë për firmën tonë. Dhe ju keni sot një firmë? Po. Tuajan? Po. Pra familjarisht? Punojmë gjithë bashkë, kemi parkingon gjithë bashkë të vlajë, por organizojmë për shemë të gjithë punën mi venë, por gjithë kush ka të firmën e vetë, motrat vetën, vlaj ka të vetën, me vite që në 2004, por e kemi hape dhe ne vetë qënë. Ska me që konkurenca të në brënda? Kene, familje, jo, ka fisht dashuri. Se keni zhidur të një të në punë. Dashuri pa funde dhe shumë mirë kuptime. Shumë mirë kuptime me njëri tjetëri. Po, përgjithsisht në familjen tënde, pra djemët e tu, që diteshi në fillim që mami tyre bënd të punën si kamioniste? Ato u rriten me të opinion, ishin të vegjel. Ishin të vegjel, Raimondi dhe Silvi ishin shumë të vegjel kure fillova unë këtë profesion edhe vlezit. Edhe kishin, si thunë, babajnë e shifshin gjithmonë edhe kur shkoshin Shqipëri, që përdor të këto mjetet, babën e vetë po ashtu, nuk e kishin problemë. Ishin për kundrazi, ishin u rritën krenar. Dhe pra ndaj të ndonë shumë. U rritën shumë krenar. Dhe kanë shumë bëjnë tuaj sot, sepse janë bërda ato kamionista. Po, edhe për këtë mbot qefi, po prapë zoti mi rujtë. Zoti rujtë gjithë ku do që ndodhen, fmitë mbot edhe shoferat mbot. Edhe le të bëjnë ato që duan, ato që ndjejnë për të bërë. Ato që dëshirojnë. Pa tjetër, ndoshta kjo është gjëja më mirë. Tani ja kam dhënë bekimin tim për prindërit sot. M'fal që të ndërpreva, tani ja kam dhënë bekimin tim kur vajza vendosi që edhe ajo të marrë shkollën të bëj për pilote. E vendosi vetë. Unë nuk e prisja se doja që të bënte për gjuthuja, se shumë jam mësime në gjuthuja. Por jo, mami tha, unë kam dëshirë të bëj pilote, tha, dëshkoj tha të shkruhem për pilote. Aty pastaj thashë, ja bov zoti marë, o zot qofshi beku nga zoti, se s'kam qërë ju bëj. E po zbodite nga familja dhe ajo, te ka në kuadrë të ati profesionit do të cilej. Po të pak të dhash vajza, mirë se ne, po të vajza të pak të ndilte nga reshti kësaj gjone, që të ndryshon të pak. Ndërko, Miranda, kur ju fute kësaj puna, kishe profesionet e tjera, pra ishe angazhuar në puna e tjera, po kjo ka qënë puna e parë që ti ke bërë? Jo, unë kam pas bo këtu në Shqipëri, kam diplomën e parukerisë estetiste, që në 93-shi, edhe e praktikova për pak vite këtu në Shqipëri edhe në Itali. Pas taj, mami, kur kam qene vogët gjithmonë, ajo pasion një saj ishe të mështynte, të mësoja rruba qepsin, se aja ka qenë rruba qepse. Pa. Mamin e kam pas rruba qepse. Edhe donë të që unë të merja edhe profesionin të zanotin parukjere estetiste. Por, me thonë drejten, parukjere estetiste nuk i praktikova shumë, si hynë patenteve, edhe më pëlqeu shumë. Po, zanotin e rruba qepsis nuk i kam abandonua si herë. Edhe atë e vazhdoj? Atë e vazhdoj, edhe tani kam fillu të bëj perde për kamionat. I ke nërthoror, po ku ka më bukur? Ke kërkesa? Edhe veshmafje për fëmit. Ta shi do t'i publikoj se kam bë para të agendës vlajt, motrës e timen. Edhe që kemi ato kushërit, se kemi shumë kushërit që kanë firmat e veta dhe ato. Edhe pas taj do t'a publikoj që se të vi kërkesa do t'i bërë, se nuk mund t'i lesh me pritë shumë. Pa tjetër, po klientët që ditën për shumë, klientët, them pasagjerët, me qënë se ti përsa i përket biznesit që keme nduar të iniciosh në fakt, akoma se ke zyrtarizuar, po flasim pak sa për pozicionin tënë si kamioniste, po pasagjerët që ditën, kur shohin një grua? Në fillim, kur isha me autobus, po. Tregojmë, letemi munges besimi? Jo, atë se kam pas kur, për kundrazi, thishin, si thonë, të hekqin kapelen. Edhe kur zbritnin, u inkinoshin, si thuat shqip? Po, u përulleshin. U përulleshin për respekt të falenderonin. Pra ndjeshin të sigur, nuk ishin para gjykimet të tjela? Jo, absolutisht jo, absolutisht jo. Para gjykimet, për shemë, i kisha në fillim nga kolegët më shumë. Kresisht. Nga kolegët e punës, sepse ato, si thun, meshkët ndjehen gjithmonë
më lartë se sa femra. Po se këto janë, janë mësuar që jo, edhe janë kryesisht djemtë e burrat. Edhe janë sepse mashkulli e drejtoje ngritje e ndryshoi botën. Pastaj e morëm atë drejtën edhe ne, edhe në dha mundësia. Por për këtë ngela pak, po pastaj kur ti i tregon atë zotësinë tënde, edhe sot e kësaj dite që un kam hika 10 vjet nga puna e mëparshme, nga Lombardia, i kam akoma në kontakte që të marrin e të respektojnë e të nderojnë pa mas. Kështu që nuk kam më me shoqëri. Jo, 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 i vit që ajo, më të shiluv gjithmonë. Shumë mirë, po ti ka qenë momenti i më i vështirë për gjatë gjithë këtyre viteve kur referohemi punës së vetë. Momentet vështira kam pas shumë edhe me kamion për shembull, sepse ndodhesh në rrugë të vështira. Ndodhesh nuk është vetëm kur është rruga ose koha bukur, po kur është kohë e keqe ose ndimër që është akull, dëbor, shi, ndodh me rrugë që nuk ja del dot, thua Zot ku kam arrit, si do dal nga kjo rrugë. Se ka raste që edhe navigatori, si thon tur ship, navigatori të drejton në një rrugë, për shembull, të bën rrugën e më shkurt, po është rruga më e keqe për kamionin ose për autobusin. Për autobusin i ke të gjithë edhe më lehtë. Po për kamionin ke shumë rrugë vështira, shumë. Vështirësi të mëdha. Po që ta kem një vetën në një herë. Se çfarë është përgjegjësia? Ke të bësh me jetën, jashtë mas, se cilët janë aty, ndaj ke përgjegjësi të mëdha sepse ti prisë kont që do marrësh telefonin kur çon kamionin, po të preksh telefonin e të hutosh për një minutë. Ti ajo gjitha e pesht, 20 tonelate që ke, që ti po tërheq, pri sekund ti mytë edhe tjertë. Nuk mytë vetën vetën. Ndoshta ti mund të shpëtosh, po mytë atë që ke afer. Se është gjitha i kamion. Edhe me autobuzi ke responsabilitan e ke dhe më të vështirëm dhe ma shumë. Se ke 50 familje. Si për shpatullash që ti do t'i garantosh atyre sigurit madhe. Edhe kjo, ka ndodhur ndonjë incident për gjatë këtyre viteve? Unë aksidente nuk kam bënë ai herë, me thënë drejt. Ne shpresojmë mos të bësh kurrë. Amin inshallah. Urojmë për këtë. Shpresoj prej Zotit që mos t'i ketë asnjëri në botë, jo vetëm unë, asnjë shofer, asnjë person në botë. I uroj vetëm marrë mirë çdo gjë, çdo ditë, sepse rruga është rrezik. Vërtet i del të shkosh për shkak të nisësh për punë, unë nisem sot, po nuk e dija mund të kthehem darket ke fëmia. Nuk e di, sepse ti e din të hikmen, por nuk e din të ardhmen. Se noshta, jo për gabimin tim, për fajt dikujt tjetri mund të bëhet edhe një diçka shumë e madhe, e pa kthyshme. Edhe kam thyrë herë në fillim pasyrën e kamionit vllajt. Kaq, kaq me gjëra të vogla ato. Atë jo, jo. Kaq që kemi bërë dhe ne që jemi shoferë makina. Atë sa harroj kur. O, Zot, i madh ishte rruga ngushtë, edhe kur ka pa pasyrën e vllajt, o, pereni. Ha, se këto vlezi jo, pastaj nuk të lejnë gjë pa thënë kur bën kështu gabimesh. Jo, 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 absolutisht. Jo, i kam familjen e kam pas gjithmonë çdo lloj gabimi, e kanë atë idenë, apo kemi atë rregullin e shtëpisë, siç thonte babi dhe mami, gabime që falen mund të bëhen, se jemi njerëz gjallë, po mos bësh gabime që s'falen, që edhe ti nuk ja fal vetes tënde. Ato nuk do t'i lejosh, nuk do të arrish. Por, kur shkova ti, tha vllai, hajde, tha, mos e ki problem, tha, se marrë tjetër, edhe porositi tjetër. Jo, nuk i kemi atë. Nuk i kemi, duke që i bërë pak pjesë e kulturës italiane. Jo, kena qenë gjithmonë, se kemi pas babin shumë të përparu. Okay. Edhe këtu në Shqipëri. Shumë. Ndërkohë, sot më duket gjithashtu që e doni shumë Shqipërinë, pavarësisht se jeni larguar dhe më kanë ardhur me dy gjëra. Shqipëria është nona. Që lidh ashtu. Dhe më keni ardhur me dy gjëra që janë simbolike dhe që lidhen edhe me vendin ton. Do na e shpjegosh pak, un po ndalem për t'ia prezantuar edhe publikut, me aq sa kemi mundësi, ju lutem regjia edhe për ta treguar në kamera, për ta fokusuar për gjithë ata që na ndjekin, ndërkohë Miranda mund edhe kjo është kjo është një si thon simbolo, si thon simbol. Shqip, simbol për gjithë kamionistët shqiptar forever in the world që
Këtë ne si thonë, prezantojmë çdo lloj kamionisti që e ka edhe mundet. E mban gjithmonë me vete? Gjithmonë, edhe në kamion. Gjithmonë, edhe unë, okay. Edhe familja, edhe vllajt, gjithë. Kjo është ajo e madhja për shembull. Kamionistët shqiptar forever in the world. Okay. Që jemi gjithë. Bien në sy tek njerëzit? Shumë. Shumë, sepse ne e varim aty, ke parasysh ku janë perdet. Po. E mas perdeve te krevati, edhe ti kur je përballë, kjo shifet komplet, sidomos flamuri. Ke dhe flamurin. Po. Mundem? Mund ta tregosh, patjetër. Okej. Okay. Kjo është flamuri që ne varim te patjetër, kamionistat shqiptar janë më të mirët në botë. Ndër të cilët do përmendja edhe emrin tënd Miranda. Faleminderit shumë e nderuar. Shumë kënaqësi që ishim së bashku, nuk e di nëse ke një mesazh për të dhënë sot. Për gjithë ata që kanë dilema për profesione që shpesh herë njihen dhe paktën konsiderohen si punë për burra. Mesazhi im është që çdo lloj femre ose çdo lloj nane, çdo lloj vajze, unë si këshill ose si mendim që çdo gjë që kanë në mendje ose në zemër, ta provojnë të paktën të flasin me dika. Se edhe familja mund t'i mbështesi më shumë se sikush tjetër në botë. Se është familja ajo e para që mund mbështeti. Mos kishe qenë familja, nuk arrija këtu. Edhe ky është një këshill e imja për gjithë femrat shqiptare kudo që ndodhen. Që ta provojnë çdo gjë që kanë, çdo dëshirë që kanë, edhe se nuk është një punë ose një dëshirë femre, si thonë një zanot i një femre, të provojnë të hapen me njëri, ose të flasin me njëri, ose ta praktikojnë direkt, nëse kanë mundësinë vetë. Të këmbullin fort, do të dalin ban. Po, se për ndryshe nuk do arrin kur, të bëjnë asgjë. Vetëm se shumica... Duhet ta nis dikush këtë. Duhet ta nis dikush. Si që bërti konkretisht. Inshallah, unë atë du që vajzat tona të ecin sa më lartë, e gjithë Shqipëria të ecin sa më lartë.